Një kalim të fundit me të ftuarit e mi në Skype, me Kreshnik Spaiu, Nardian Arifajn dhe Altin Gjetan, për çfarë duhet bëj Rama nesër, çfarë duhet presim nesër nga Rama në raport me Albin Kurti. Dhe le të themi, ta mbarojmë analizën sot e të presim nesër, të kemi mundësi të analizojmë mbi atë çfarë do të ndodhë realisht. Spaiu, çfarë pret që do të bëj Rama nesër në raport me Kurtin? Dhe në raport me Kosovën? Mendoj që Rama duhet të bëjë dy hapa pas në lidhje me dy veprime të cilat çdo këshilltar i cili ja ka rekomanduar në të shkuarën i ka bërë një dëm shumë të madh në eksperiencën e tij rajonale. E para punës duhet kuptoj që Kosova është një shtet i pavarur. Pavarësisht se ne jemi një komb, Edi Rama nuk mund të hiqet si mentor i Kosovës, që do të thotë nuk mund tjetë lider i të dy shtetet. Unë e kuptoj që ne kemi një disavantaj shumë të madhë, sepse ndryshe nga Serbë, që kudo që jetojnë, në Malë të Zi, në Bosnje, në Maqedoni, apo në verit Kosovës, të gjithë kanë mek Beogradin, dhe të besuarin e tyre, përfaqësuesin e tyre, kanë Vučićin. Dhe i besojnë dhe janë unik në strategjinë e tyre. Ndryshe nga Kurti, i cili ka marrëdhënie të ngrira me qeverinë e Tiranës, me liderët e Shkupit, me liderin politik të Preshevës dhe me liderin politik të shqiptarëve në Malë të Zi, me Abazovićin. Pra, në tërsinë e vet, Albin Kurti ka një lloj egoizmi që me të mirat dhe të këqijat Rama duhet kuptoj që t'ja respektoj dhe të ruaj një lloj distancë. E dyta, Rama duhet heqi dorë nga kërkesa për një konferencë ndërkombëtare për Kosovën dhe Serbinë, si ajo e Daytonit apo e Rambujet. Pse? Taktikisht ka bërë një gabim të prapranueshëm, të cilën jo se favorizon Serbinë, por dëmton interesat, nuk shkon në interesat e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për faktin sepse Amerikanët dhe Bashkimi Evropian nuk mund të kenë një Dayton apo një Rambouillet të dytë, për faktin sepse nëse dështon kjo konferencë, ulet shumë autoriteti i Perëndimit dhe nuk i lën alternativ një plan B, sepse një Dayton apo një Rambouillet tjetër e dështuar do të thotë reagim ushtarak i dhunshëm i Perëndimit ndaj palës që do të prishë dialogun. Pra që do të thotë, çfarë do ndodhë në një konferencë? Rama duhet kuptoj çfarë do ndodhë me Albin Kurtin dhe me Kosovën nëse Albin Kurti prish konferencën ndërkombëtare dhe thotë se jam dakord me këtë. Ajo nuk i lë shteg më pastaj Perëndimit. I duhet që Perëndimi t'i kthehet me forcë palës shqiptare nëse prish konferencën ndërkombëtare. Prandaj duhet i lëri më shumë hapësirë dhe të bindi Albin Kurtin që normalizim i marrëdhënieve me Serbinë në samitin e Berlinit nuk nënkupton afrim me Serbinë, nënkupton një hap në Europë. Pra, duhet taktikisht të pajtohen me serbët që të fitojnë familjen europiane. Albin Kurti duhet kuptoj që këto dy liderët e projektit Franco-Gjerman janë dy kombe që kanë bërë luft dhe gjakderdhje më të madhe si shqiptarët me serbët. Pra, lufta e Gjermanëve dhe francezëve në shekuj, ka qenë më ashpër, ka qenë më gjakatare, se kjo që se ne mendojmë që vetëm ne kemi qenë luftë me serbët dhe kombet e tjera europiane kanë jetuar për 2000 vjet në paqe. Jo, kombet europiane nuk i mban dashuria për njëri tjetrin, i mban shteti ligjor, i mbajnë disa rregull, nuk kanë edhe vetdia për të pasur raporte normale, po. Origjin, pra, i mbajnë rregullat, ka një lloj pakti, paqe, të dalë nga një luftë shumë gjakatare, ku janë vrarë miliona gjerman, francez, spanjol, etj., dhe vinë për të bashketuar me njëri tjetrin. Dhe për këtë Albini duhet bindur që një marrëveshje me Vučin nuk do të thotë trahti ndaj popullit shqiptar, do të thotë besnikëri ndaj atyre që krijuan shtetin e Kosovës, ndaj partnerëve europianë. Dhe ky është momenti që Rama me Albin Kurti të gjejë një gjuhë për te egos personale që e kanë
të dukshme, të ledzushme dhe të neveritshme të dy. E kuptoj. Arifi, Rama nesër, çfarë pret të bëj? Çfarë do të ishte e mira të bënte? Në fakt e mira do të kishte qenë që aty ku e filloi Kreshniku, që këshilltar të dy kabinete, të dy kryeministrave në këtë rast, të kenë komunikuar me njëri tjetrin, të jenë dakorduar, të jenë koordinuar, që nesër të flasin të koordinuar, jo detyrimisht me një z, nuk është tanë që të flasin me një z, po që mesazhi tyre të jetë i koordinuar dhe të mbështesin njëri tjetrin në mënyrë konkrete, në mënyrë të bashkërenduar, e cila pastaj do të i bën të dy të më të fuqishëm, jo të më të votuës të vetë, po edhe në atë tryezën ku do të jenë nesër. A ka ndodhë kjo, nuk e dim. Po do të shojmë. Ne do të shojmë nesër. Po kuptoj që kjo do ishte pritshmëria maksimale në raportet midis të dyve. Si dikush që ka vuru një institucione, Jonida, kjo do të kishte qenë më e pakta që të dy këto kabinete është dashur deri tash ta bëjnë. Me sa duket sot, duket si maksimumi i pritshmërive, duke marrë parasysh si është sjellja, si është egoja, si janë qëndrimet. Në fakt ajo është ABC-ja, për fat keq se nuk ka ndodhur, atëherë është për keqali. Sa është ABC-ja e këtyre gjërave në fakt. Gjeta. Në fakt unë besoj që të duhet kemi një çështje tjetër ndaj të kryeministrit Rama në përgjithësi ndaj të Shqipërisë, të politikës së jashtme të Shqipërisë, ndaj Serbisë, sepse kuptohet nga diskursi i zotit Rama, po edhe këtu fatkeqësisht mendoj edhe nga kolegët e mi, po jepet përshtypja sikur në procesin e dialogut të Kosovës me Serbinë, problemi është Kosova. Në fakt nuk është Kosova problemi. Kështu që kryeministri i Shqipërisë do duhet që të zhvendoste vëmendjen nga Kosova tek Serbia, i cili është shteti problem në këtë marrëdhënie, jo vetëm me Kosovën, por në tërësi për paqen dhe stabilitetin në rajon, sepse ka çështje të hapura me Bosnjën, po ashtu me Malinezinë dhe ndërhyn edhe në çështjet e brendshme të Maqedonisë Veriut. Kështu që unë pres nga kryeministri i Shqipërisë, po dhe nga politika e jashtme e Shqipërisë, që të vendosi në vëmendje qasjen dekonstruktive të presidentit Vučić, të Serbisë, e cila nuk ka qëllime në fakt për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën. Mos kemi asnjë iluzion për këtë. Sigurisht Kosova duhet ta kërkojë këtë, por Serbia ka treguar me akte gjatë 10 viteve të fundit që nuk ka qëllim në vetvete normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Por minimin e shtetit Kosovës, përdorimin e serbëve të Kosovës për ta destabilizuar Kosovën dhe e ka përdorur më shumë dialogun për normalizimin e marrëdhënieve të saj me Perëndimin. E kuptoj. Kështu që unë besoj që do duhet të ndryshoj politika e jashtme e Shqipërisë në raport me Serbinë. Politika e hapjes së Shqipërisë me Serbinë nuk ka funksionuar. Pra në vend që kjo politikë ta bënte Serbinë më konstruktive në dialog me Kosovën, e ka bërë më agresive. Kështu që në momentin që kjo politikë nuk ka funksionuar, unë besoj që do duhet që Tirana zyrtare ta ndryshoj këtë çështje, të komunikoj më shumë me Prishtinën zyrtare, të rakordohen për çështje të cilat kanë të bëjnë me interesin kombëtar, me interesin e Kosovës, me interesin e shqiptarëve në rajon dhe të bashkërendojnë një politikë të jashtme dhe të sigurisë përbashkët. Ky është momenti për ta bërë këtë. Nëse Shqipëria nuk e bën as këtë, atëherë unë besoj që ne jemi në moment të paprecedent në historinë e popullit shqiptar, në historinë e këtij kombi, ku shteti am nuk denjon që të marrë përgjegjësi për të mbrojtur interesat e shqiptarëve në rajon. Besoj që kjo duhet marrë fund. Qartë, të gjithë presim më të mirë nesër, të paktën nga kjo mundësi që i është dhënë Shqipërisë, le të themi, për të qenë vendi ku do të zhvillohet gjithë kjo tryezë e vendeve të Ballkanit Perëndimor, e fqinjve tan, por edhe e 10 vendeve të Bashkimit Evropian, sigurisht do të ketë mungesa, do të mungoj Macron, do të mungoj Giorgia Meloni, por gjithsesi nesër në piramidën e Tiranës të rikonstruktuar dhe të rikonceptuar tashmë, çdo gjë është gati. Kjo është videoja e publikuar së fundmi nga kryeministri Rama, i cili me sa duket
po qëndron deri në minutat e fundit për të kujdesur për detajet dhe kjo është ajo çfarë ai ka shfaqur për treguar që është gjë gati për samitin e Berlinit që do të fillojë nesër në mëngjes rreth orëve të para të ditës së nesërme dhe do të përfundojë rreth orës 20:00. Praktikisht liderët pritet të mbrinë në Tiranë në orët e para të ditës nesër, në orën 11 zyrtarisht samiti do të konsiderohet i hapur. Shumë faleminderit Kreshnik Spahiut edhe kolegëve të tjerë që kisha Ardian Arifaj dhe Altin Gjeta, me të cilët le themi analizova ato pritshmëri që ne kemi për samitin nesër në raportet midis Shqipërisë dhe Kosovës. Por gjithsesi, nesër qëndroni me Euronews Albania, kolegët tanë do të jenë në teren edhe në studio hap pas hapi. Besoj nga fillimi deri në fund për të kuptuar e për të parë realisht përveç pritshmërive që ne kemi në tryezat televizive në nivele të ndryshme për çfarë do të përfitojmë nga samiti i Berlinit, si do ta shfrytëzojmë këtë tryezë të rëndësishme që nesër e ka qëndrën në Tiranë, të ballafaqojmë realisht me çfarë pritet të ndodhi nesër. Natën e mirë dhe faleminderit të gjithëve. Miru takofshim fundjavën tjetër bashkë me Review.